Por e kemi një problem madhor, sepse po e shohim që kryeministri në momente të caktuara të krizave, të panikut, që natyrisht që është domethënë momente të rënda për këtë që është në qeverisje, në vend se të thret mendjes, po ikët truri. Edhe kjo është problem madhor, mendojone, sepse... Në vend se të thret mendjes, po ikët truri. Sepse pastaj nëse kemi një kryeministri i cili merë kësi vendime në panik, dhe pa e menduar dy herë, atëherë pasojat mund t'jenë matë më dha se sa që mbase edhe i ka parashikuar e mbase edhe i ka dëshiruar. Për shembull me dalë në media ndërkombëtare dhe me qujtë sekretarin e shtetit naiv, sekretarin amerikan të shtetit naiv, unë mendoj që është ikje trurit, se s'mojnë nuk po kom ndryshe qysh me e spjegu. Nëse dikush ka spjegim pak ma racional, kisha pas edhe dëshirë edhe shpresë me qenë kabim. E kur t'ik truri që a bosh? Po kur t'ik truri fletë qështu, dhe me thonë s'mun është me kontrolu vetë. E qëtë krejt që ka ki, pa të vetë kërkosh heqë. E nuk ka ma ketë se sa me i qitë krejt që ka ki, pa të vetë kërkosh heqë. E dyta, pastaj, kur flasim për luftën në këtë mënyrë, mendej që është një kesh lecim i obligimit parsor, se s'po di që është me e qujë ndryshë, ose kërkesës parsor dhe ma të rëndësishme që e kam pasë, Shtetet e Bashkuat Amerikës, Bashkimi Evropian, Gjermania, Franca dhe vendet e Bashkimit Evropian, pra që kanë edhe praninë rajon dhe që jënë ekonomi e shtetet mëdha, pra që e kanë një farë përgjegjësie për sigurinë perëndimore, për brenda NATO-s, ndaj Kosovës edhe Serbisë, e veçanërisht ndaj Vučićit dhe Kurtit, që në çfarëdo forme tjetër që mundemi me pas mos pajtimin, një gjë nuk duhet më na ndodhë, nuk duhet më u cenu siguria rajonale dhe paqja rajonale. Këtë gjë e keni obligim parsor të dy. Pastaj, natyrisht, sankcione ndaj Rusisë, kjo, ajo, bashkimi me politikat e jashtë me bashkimin Evropian, këtë një kërkesa. Tash, që kemi bënë, asë i Kosovë, përflasë, i kemi përmbush këtë këto, përveç parsorës. Do me thonë, unë mendoj që reagimi ka qenë asë i ashpër, nga sekretari shtetit dhe tjerët, sepse e kanë ledzu, e në base kesh ledzu, sjellin e kryeministrit Kurtit si kur nxitëse të pakujdesshme, edhe të papërgjeshme, ka shini situate që ka potencial të madhë të shpërthimit. Pra të kanë thonë që kjo pulla e kuqe, veç që ta më se prek, kek të tjera që në tuat, lopsat, kere, gjuju me to, që ta më se prek, të parën që ato. Pse, o kryeministër, ka qenë pytja po së bozojnë e pjatëne, pse bash qatë pull të kuqe? Po pse po bom pytje naive? Pse bash qatë pull të kuqe? Pse po bom pytje naive, Lisar? Tash, problemi këtu është që tash neve në kanë dohë një problem. I këtë rrë. Në kanë dohë një problem të cilin kena me pas fështirë me e sanu. Nuk po thëmë që është i pasanu shumë, e asë nuk po thëmë që nuk kam e ndryshu në të armë. Po në kanë dohë një problem në të cilin, mbështetë si maj malë historik dhe aktual, i Republikës e Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë dohë publikisht dhe në kanë thonë që mo kemi zero gatishmërimi ju mbështetë juve njerë për njerë. Dhe këto du sepse mbështetja Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk na është dashtë vetëm të kaluarën, si që thështë të kryeministrin në një intervistë, po na duhet fort tash, e kam na dashtë shumë në të ardhmen.